Qofse doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në Item Shop dhe shkoni poshtë në Support the Creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç pe shihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithve. Unë jam Gafi, ky o Jusufi. Po ashtu, këtë video për këtë ju tri që jeni edhe që nuk na njifni se kush jena na. Unë jam Gafi, ky o Jusufi. Edhe po ashtu na bëjmë shumë video të ndryshme. Bëjmë video gaming, bëjmë video tyri që fare. Bëjmë video, bëjmë vloga. Bëjmë horror. Vloga horror u bëjna. Jo, na vetëm lujna lojna dhe ka njerë bëjna vloga. Tjera video ndoshta dhe nai challenge diçka kështu. Po challenge më ngër pizza. Po. Edhe unë i kom 20 vjet, kismet tash edhe pak u bën 21. Domethënë shkurt i boj, Jusuf i ka 9 vjet, edhe disa muaj kam i bo 10 vjet. Apo Jusuf, sa janë 9 vjet sa gishta janë? 9 vjet sa gishta janë? 9. Po ajt boni me gishta. No, njeri kanë gjenë, njo, 2, 3, 4, 5, 6, sa bëjnë atëre non. Si bëjnë e njerë gjështu non. Nejse, kjo video diçka këtë ndryshe që asë njerë Gafi se ka bo. Këtë video kom pas plan shumë koma herët me bo. Po arsua që se kom bo, o kom pas qef, do më thënë me kalu. Se më ka të regu hiq, asë nuk e di një sobi se që kena me bo. Po arsua që pe bëj këtë video tasht, do më thënë që se kom bo ma herët, o se kom pas qef me kalu shumë ma shumë ko. Do më thënë, prej tash, do më thënë tash, para 4 vjetë i bje që videot e para të Gafit, Jusufit edhe disa youtuberave tjerë kolegë që i kom shqiptar ku mi ju tregu juve se cilat jonë videot e parë që ju nuk i dini. Shumica prej juve as nuk i keni pa, as nuk i keni idejen se qëfar video jonë ata. Po, tash kena me hi, do më thënë, mas pari, channeli i Gafit u konë Kosova Gaming TV. Që jo 1879 video. Një 6-500 video, ndoshta jo në mjetës po thëmë 500, ndoshta shumë jo në vetëm qatë i pari. E tjera t'jo në këtë shukit. Në fillim kërër ja kom njës YouTube-ës, dhe më thonë ja kena njës bashkë me shukin. Dhe më thonë bëjshim video. Dhe me mu basanaj. Bëjshim video të channeli Kosova Gaming TV, une edhe shuki. Po, për këtë jo që nuk e dini se gjithë duhet mi po video të para, ata jo në do më thonë qëtu. Sword by date, do më thot oldest. Mat vjetrat, pi mat vjetrave. Jon, është video e ja e Gafit CSGO, e cila do më thot vëtëm 4100 veta ju e keni po. Që kjo videoja e por që u ka postu të channeli, do më thot qëre fote e jem, emri e Magnumin CSGO. Unë i kumë vro këtu 5 veta, do më thot një pas në vro. Në qëtë video që, avo. Nuk e dija që kena dosht me kalzu, po në atë kod, do më thonë vitin 2015 kanë bo shikime shumë qëto, do më thonë qëto video që kena bo vrasit mira, kena bo ace, do më thonë ekipën vetë që kena myt, kanë bo shumë shikime edhe na me qatë men, kena me nuk ishe hajtë ta bëjmë këtë sen. Ama nuk ka dhe, s'ku me di qka. Po sërë me për tërë kodën e item që ga për i tërë kodën. Në Fortnite, për Fortnite e ko, ata që lujnë Fortnite e din. Nejse, që kjo u konë të më thonë videoja e parë në channel të Kosova Gaming TV. Po unë e këta s'po duhu ma shumë mi, se këta janë vëtëm kështu normal të thjeshta. Po, ka 2 minuta një. Po, videoja e parë me zotë, të më thonë me komentim, ta mam që i kena bot dishka, u konë e shukit, cilin e kena ble këtë mikrofon, e ka ble më faktaj 2 euro u konë këtë mikrofoni dhe kena marrë me bo unboxing, Jusuf. 2 euro, dhe! 2 euro nuk kanë bën mua asma. 2 euro që kjoj mikrofoni edhe shuk i ka shku në shpi edhe që 2 euro shuj. Dhe e non që një pe prezenton. Paketimi jo shumë i mirë për dhët. Që e fa mikrofoni edhe shko Jusuf ma e rëndësish mja pjesa ma e fort që shuk i e ka bo. Dhe më thënë ta që shini. E ka marrë metrën me matë koblin sa është i gotë. Qire metrën. E ka marrë metrën me këqirë. Aho, qaqë sa përshku në letër aty sa është koblin i gotë. Kjo u konë di shka katastrofë.
si më kom bebë dhe vjetë. Që kjo kon, e videoja e dytë që e kena bo me zo. Në fakt që kena komentu, ka posa dhe dota diçka. Po, u kon green screen i përherë po, por që nga ka orë. Do më thonë që e kena porosit një bej. Sa metra o kon qëka, 3 metra më dohë. Neve disa metra. Video me lojra, ama këtu ala nuk e kena prezentu vetën, do më thonë as une se kum qitë ftyrën, as shuki se kena qitë ftyrën. Kur se kanë qitë? Jo, në fillim jo, se nga ka pasarë dhe more edhe, edhe në fillimin. Dhe për artë porë more vjen. 3 metra u konë. 3 metra? Po, një e gjatë, një e gjatë dhe të i kohë. 3 metra kështët. Kalof shqit mirë, edhe kur gjithë ka pasit edhe interesant, vetëm ajo e gjelbërt, green screen-i. E, mas nej, me editu u kon një sëf videon që une këtu, o zot se i mundet. Qdo hera por, qdo hera por që nga që t'gabe. Këtu u kon hera e por që ku mdoll une dhe më dhe YouTube me, dhe më dhe me facecam. Dhe më dhe shuki e lës ka pas doll, se i vike e more. A une ma kum pas doll, adin. E kena kalzu tutorialin se qysh me bo, dhe më dhe për mas më shly. Dhe më dhe më shly green screen-i, edhe videoja. Apo qa mikrofona ka... Katastrofa, kualitetu kon 0 kon kualiteti i krasi me ta që i kena. E, mas se videos, Shuki ja ka njës dhe më thonë GTA 5 edhe një me kena pos ma shumë sukses. Holy shit, u po nervos Shuki. E, me qëfar dhe gjuzë dhe që kënë Shuki? Me gjuzë dhe telefonit. Që? What the fuck? Dhe më thonë, GTA-ja nga ka pru në ketë, dhe më thonë në ketë në këtë pikë kujena, kujena të famshëm gjështu pak a shumë YouTube. Do thëmë me GTA na kena arrit këtu kujena. Se GTA u konë loj ma e shikushme që u konë do më thonë prej fillimit YouTube-ët deri halo, halo, bile sot që ose postojmë GTA 5 ka shikime. Ta që GTA 6 i kurdel nuk e di kur nga me dojnë. Po, videoja jem e para, profesional qatë pari. Jo bashkë profski, po për du me thonë qatë pikë u konë GTA Vice City, misioni i parë. Gafi vetë u konë këtu. Do më thënë me kamerë, me pak zoni i mirë, me ndëgjuse edhe të lujtë. Edhe mikrofonë në arruë. Sot të thuem GTA Vice City. Kjo një loj shumë e vjetër. Kjo është da që kësë që e të që përqejë. Këtë si qytetor po fuzë, si gazetor, si Ramush Haradinaj. Si gazetor. Moj Kosovë. Oh, moj Kosovë. Shuj, su, shuj, shuj ta këshysh ka po fuzë. Ma shumë po njetë muzika në background që e kena qitë sa që po njetë që po njetë na une. Shumë zonë një ullë. Po, kjo do me thonë videoja e por që do shta me u të regu e jemja. Po. Do me thonë pak që ja kom njës. Doj, videoja e dytë e shukë të kom Minecraft që gali. Jo, vetëm 8000 shikime, Jusuf, qëre? 2015, vetëm 8000 shikime, Jusuf, i kena. E qysh nuk bashkë një tash, nota 5. Po si di njerëzit këta video, Jusuf, që ato do është ta une me bo, tash, kure shini këtë video, thuni, o, o, gafi, sa i vogël u kon. A përshep, që katë para 4 vite, do më thonë YouTube e ne e kena fillu që 4 vjetë. 2015 Do më thonë i vje November, do më thonë nëntor, me 25 nëntor videoja jem e por ka dojnë YouTube. Atere Vice City, prap Vice City. E, videoja jem e por, në fakt videoja Jusufit e por me gafin. U konë Old Class. Oshtë, jo mëre Vice City. A, Vice City, po. Që e që kjo, shuni. Qëra introja profesionale i shuki që e ka bo. Kosova këndi. Ngoni ta Jusufin. Prita dhe njerë. O, sot! Shuj. Po shëndetje, jo. Këtë në me një këta vajtiti, misionin e festin e me. Një ta shumë shumë, njëse... E, o, doj, vetë pak. Mu që të sëmë kërë, por aty të kërë me që ftyrë në mora. Unë e ma e vogën 4 vjetë. Po ti bebe, shka dishti këtu, shka ki i folë, shka ki i bo. Normal. Jo, sa vjet i ki tash? Una? Pa lo si ki bon non? Non e kom përshëllë. A i ki bon nona? Kur shumë të matë. A, po, non vjet, po. Do më thani ki pas 5 vjeti. 5 vjeti, qash? 5 vjeti su fi youtuber u kon. Sot kena me vazhdu misionin e 5 këto vajsitit ku kena me të vajsit. Që më kesh,
Temiestri. O, oh, kjo kon misione shumë e zor nga aeroplana. A o që kjo mërë videoja e par me ty, a ka edhe ma herët? Po më duke që kon... Jo, që... Ja, që kjo e para që që ki doli suf. O doj... A, jo! Jo, së kon kjo... Epizodi 2 në Outlast që ki doli ti pak. Outlast që kjo kon? Po, ti ki pas doli pak këtu. Po dhe sa u tu që ona. Që, që, që. Që ke ona. A sa shumë Outlast të fan? Po shëndetje shumë. Që ku ju supi? Do më të pak, më të pak, nolla. Kështë do të në qëtu djetor kote, që të gëtova vajsi të më të pak? Po, dy video i kum qitë për një dit. O, 53.000 views, sa? Ku sa shumë pas ka erë që kjo? E kjo? Kjo 8.000. Nalu, prik takë që shka po folim qëtu. Po shëndetje shumë, sot kena me dujt, o, të po shëndetje! Që tu kur një raport që kom lënë? Po. Daj. Qka? Daj e po. Ha, daj e ki. Super, po. Ta që kam e vazhdu me lujt epizodin 2 o klasë. Që ta dhe me po komentatori unë e kurve. Gafi. Komentatori këtu, gafi. Unë e kam u tu. Unë e kam u tu. Nejse, pjo videoja mas ne e dytë me Jusufin. Po e dytë oqka. Hello! Come in and fuck yourself! A përse dy videoja i kum po për një ditë atë ditë, edhe i kum pasu të dyja. E, misioni e dheta, po Jusuf që e fëtushti, që folishti ma shumë. Për shëndetje e shumë! Prit. Qëkur atë ku të vakej me në TV? Prit që tali di ku që tali. Qeko, qe. A dhe la fërdit ju kon këra dujtë. Shu Jusuf. Prit. Qëni këtu o, Jusufi, këtu o, ka parë, 151.000 shikime. Hajde. Po shëndetje shok, ne jemi nga Kosova Gaming TV. E, tasha, peshini video ja, e, do më thonë, 10 video kanë kalu, mas 20 dite, do më thonë, qëni sa shumë jena pas shliru për me folj, se na fillim e kena pas problem shumë me folj. Videoja e pare, jam e ogon kështu, këtu këqyrë, të këshu kamerën. Dhe, s'fol që a kur gjojsh, pi morës, normal, ajo gjatë kon. Flo, u konë të rapor. Për që ajo dhe Jusuf, jo unë. Që ajo u konë, Vice City. Sot kena me vazhdo misionin e 10 këta Vice City. Pra, jena me Jusufin këto. Për shëndetje shok. Sot kena me lujt këta Vice City misionin e 10. 10, 10. Me këta Vice City misionin e 10. Shka o ma interesant kur shkoj këtu ta Gjizu. Të dio këtu. Po gjithosh e ki qelë derëna? Ideon për qyrni as nuk po komenton një as nuk jo. Ashtë për jene i qela. Shuj. Shko në si gjyna. Goja hap. Shuj. Qire goja. Shka se më bërë? Nuk dhe, shka se më bërë? Dyrë t'ju në konë Michelle. Jena ku të shkja e. Edhe kjo konë një video shumë e mire. Shumë e mire. Po, një video shuk që e ka bo, që asë nuk e di, që ka dosht me kalzu. O, që kjo video, ja. Një special giveaway. Special për 2 muje dhe giveaway dhe rota projekti i ri dhe ljura që i do një Kosova Gaming TV 364 views. Këtu kam pos një CD a mundu këtë në... Jo, këtu ka spjegu diçka për channel diçka, nuk e di, like-a, komente, sa kena fitu, diçka. Folke ama palidhje, 13 minuta që s'ja ka vlejt kur, kuj ka dojt ka folqe. Një shumë gjej, sot e kira një video diçka special për kanalin ton. Se kira gafin sot, jo i ma, i dote sot. Mënatës, mëramje, si shtu, tamam. Une... Ha, bra, une i përshukin thonë bravo i kohë se adin ka dojnë mas një muje që shtu ka dojnë me folë për channel diçka është një sen që një në problem. E dhe e raport që ka dojnë me ndohë me Facecam. Jo, me Facecam ka dojnë dhe ma erë të lujtë loja, ama bashkë që shtu adin hera e parë u konë që do më thonë ka dojnë edhe ka folë. Edhe si ka, i ka ardhë more, ama e ka marrë atë guzim për me folë. Dhe vë të marrë.
Çünkü sen şok yiyem atıp önce paçalı çünkü valla. Neyse. Neyse taş. Taş dum yu kalzu. Leç sali aş për blusa gëvë për nishtë. O, kjo u kon djema, qëm të kalzoj diçka. Me shukin, kur i kena bo 100 subscribe-a, para me në giveaway kena bo për her të parë në Kosovë. Të më thonë, për të youtuberat kena bo unë edhe shuk i giveaway. Nisen që u kon një me problem fillim me hargju pare për diçka që për pak sene, për 100 subscribe-a. Na kena hargju pare, dhe më thonë, u kon 15 euro atër e cësë goja. Na i kena qitë qëtoj, bo një like këtë video. Të më thonë, mi bo share në Facebook, para në Facebook, të ishim për para. Linki i foqës. Foto në Facebook e boni like, edhe pa jetër publik duhet më konë, e boni subscribe channelin, duhet edhe me shkut këtë komend në video, të së go giveaway, emri juaj edhe mbi emri, edhe linkin e Facebookit. E kush ka fitu këtë tash? Zdi kush ka fitu, di kush ka pas fitu. Hajt ta këqyrim tash giveaway që e kena bo para, do më thonë 2015, para 4 vjetë e giveaway i parë. Përshëndetje shok, Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi, dhe unë jam Shuki. Këtë video këra me bo giveaway. Do dhe thonë video më për giveaway Kosova Gaming TV që ojo e shpër bluse. E ojo e ka mu konë Photoshop Global Offensive Racing. I ka por që do të me bo ju ose me bo like video. Nuk e dina pse kena dojnë që shtu si James Bond. Ato të se kena me jena të bo në i plan. Jena të e bo një intervist ose jena të e shpall një lem që e kena myt në ikon. Qërsa serios të dytë me syza. Qërshu ki James Bond. Po fryat. Ka mu shpërthe. Po share video në Facebook. Mu kon publik video. Dhe publik profilin të e mu kon video. Dhe pika 3 që me rëndësishme. E bo like, poqë në Facebook. Për një bërë një kejt ato transakët, duke bo edhe fotok që në shqipë në Facebook, giveaway, me qëtë video. E bo like, edhe share, me bo kejt shok publik do të duka. Po publik, edhe e katërta, që më bajë rëndësishme, duke bo subscribe. To kur t'i kërë një kejt, duke me shkujt në qëtë video, poqë të komentim me hashtag giveaway, së se go. Se që se nuk e boni këtë sen, këto të pesë e bëjmëri. Bëjmëri. Shka shkryë këtë? Kena haru një shkryën. Po, giveaway kryët me 31-12-15 gjatë ditës. Për vitin e ri, do më thënë. Bavatimi muratër. Bavatimi, për vitin e ri. Në ka shkryët e kom ditinin e pojnë mu, isha Allah ka fatë edhe e fiton. Në vjen këtë që se fiton. Që kjo u konë green screenit, jam që e përmena ma erët, që kjo u konë, që kjo u konë arsua pëse kena bjaj green screen. Do thonë për mas me qitë. Kjo është special për një subscribe-a, unë jëmë shumë kjo kjo kati, pa i mderi shumë për një subscribe-a. Shumë budollë, jo në kom për një subscribe-a, e. Por, a dinë se e në gëzuna kër i kena bo një subscribe-a. A dinë se e në konë një subscribe-a në fillim, se s'ka pas njës që këshyshin një youtuber shqip. Edhe si e në konë shumë youtubera, unë e jëmë konë Shuki, Meci e Ndriti, s'ka pas. Atër e ka ardhë u konë Graniti, atër e ka në ardhë kush u konë tjetër valla s'po di. Youtuberi po shqipa. Dardi, atër e plot, atër e zdi valla jëmë konë. Meci në arovët e. Po Meci të thash, Meci, Shuki, unë. Youtuberi po rja që a kanë së me luën a shu për i të da, kjo, Dario Gjeta kanë. Qërë po folim na për kompjuter Jusuf që do me thënë e ka jekanis profesional s'ki adin Dario Gjeta adin që sa ka bo ai moti 2000 shumë koma erda i ka bo YouTube ama s'ka bo kështu ka lojt lojna në website adin po një tët për shama troll face a për kështu tama me gëtoa me sene do me thënë me kamer me mikrofon tama muni u kon Meci do me thënë Meci jekanis atere u kon jom kon une me Shukin i por ju kon Meci apo? Po i por i Meci une Shuki Ndriti, Graniti, atëre s'po di ku shukon atëre valla të më kanë ardhur mëse rënë marrën, atëre edhe Dardi ka dole. E tash plot ju në bo, sa që as nuk ja di emrat shumicës. Se nuk po përcjellim mo YouTube. Hiç gati s'po përcjellim, vetëm që i bëj videot e mira edhe kur gjo. Po tash po du me hi te Meci. Po du mi u tregu videon e fort ti. A, video e por, e di, e di, e por, e tina është... I ka po ziqani edhe me të... Ka dole, be, ka dole. Mos folë, që kjo është, vjellje. Që kjo, video e por, e ka... Qere? Bravo. E, Game Cost TV!
Për këtë që se dini, Gamecost TV u konë channeli i por, dhe më thonë me emër, Gamecost TV u konë i Mecit. Po, ndërko, mas disa kohë e ka ndru prej Gamecost TV, se ka, e ka këthyn Meci, se këtë Meci, Meci, Gamecost TV. Se ka qenë një video, kështë mi ka i një akër. Jo, be mas përzi. Qërë kamera gjysë kryje. Tu se a kam prej kryt në sakit. Qërë dje me të më farë motivi u konë për para, për neve youtuberave, qëfar video kena bo, nuk e di tash, tash që jena me këto subscribe-a me këto përkros qatë shumë që na përkrojnë, që si video nuk bojmë na, se kena atë motiv me po që si video. Edhe pse o gabimi madhë për neve që na domi me po që si video shumë e ma shumë, për na të bojmë kundër të nëse, qysh, nuk e di. Ja, ka njës me joystick me e si me lu ma përpora. Me joystick gjitha, aloj lu në joystick. Po e di, në gëto ata që ka njës me joystick me lu, se fërtarë të së stonë në plëna, në joystick. Ta mam qërë si misë. Videoja e parë, videoja e dytë kjo. Battlefield 4 rush, që ka pasat? E ndritit kisha e mja këqyrë, në video, po a i channelin tjetër e këtë po, live koka. E ka pas channelin e por që e ka, i ka hek videot për aty yt. Po. E jo, qafshe. Që, qëka video? Kjo videoja e por e këtina nuk kosht. A i ka pas edhe video tjera më herët, po e ka, i ka në channelin tjeta. Edhe për fund... A mësh mi akqyr... Për fund, Jusuf, du mi u kalzu krejt dhe këtyne. Du mi kalzu një video që këta nuk e kanë po asni her. Do më thonë që është privat, asni her unë se kum... Qit. Se kum qit. Që ose hini të grafi, do më thonë të unë në channel, me këqyrë video në por, video e jam e por nuk është do më thonë prej që që akum fillu YouTube, se këtë channel e kum qelë. Loj vi ju koni por. Këtë channel e kum qelë para 2 vjetë, që që kjo video ja privat që as, as, po të se kum bo publik, to e kum bo për këtë channel, po se kum bo publik. E video e por që kjo, ka dojnë Jusuf, prit të kry njerë, video e por që kjo që e kum bo prezentimin. Që e kumbo prej Kosova Game TV që kumdojnë të channel jam Gafi. Që kjo është. Do dhe gjose menoni që o videoja jam e por kjo nuk është. Oshë do më thënë që ajo që ju kalzova në Vice City. Po videoja privat që o që ju se keni po kur. Oshë që kjo. Kur jeni tje me vajza, po shëndetje tje me vajza. Tu është Gafi e njëfni shumë mirë. Jëmë këtu me kanin edhe me kjo, kjo videoja kena pas bo, hallo pa e gjithë channelin, une e Meci edhe Kani. Oshtë videoja e Porsche channel, 10.000 views e idut. 10.000 views e 10.000 like-a, jep, e cila une kret 360 shkolle. O, a e ka për një ndyro? 360 shkolle ku ti më dorin e. 360 shkolle. U rosh pes. U rosh. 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 Po, që se zbesoj këto nuk e, nuk e bëj publik në herë se është video shumë e vjetër, do më thonë para 2 vjetër që e kom uploadua dhe se kom bëj publik asë njerë, me janar 27, do më thonë tash bëj 3 vjetë Jusuf. Tash me dotën 27 janar bëj 3 vjetë Jusuf që e kom uploadua. Sot e është 12. 12. Me 27 janar Jusuf bëj 3 vjetë. O doj, a di që kom dosht me për gjithën e të, shkota për shtua? Që ta shka janë buj... Qta? Me ble e kështu. Ama këta shka vdi shumë qëtrajte janë. YouTube-ja vetë që mi ka bu mu. Kur gjithë me këta. Sa i përket se videos që kjo ke, ma merë me se u ka pëlqy... Mos arën me bu. Që kjo video, ja. Mos arën me bu like. Me komentu, me ndimin tuaj për këtë video. Mos arën me për... Me... Na Luisuf. Bo follow Gafi Shop dhe rekoder. Qo se keni naj ide tjetër që une doni qështu me dojnë hala në kamerë, naj ide diçka që keni qef juve mi e o realizu, ju lut na komentoni këtu poshtë, thuj Gafi bone që to bone ato, besoj që ku me bo se me lojna mo, ma shumë do më thënë pëdu me, ro, me rallu me lojna me gameplay, se nime mo nuk ko ajo. Do shta ta shafi lojna me challenge. Nuk i dihet, po i viti i ri ka me pas shumë se në treja të Gafi edhe të Jusufi. Ju dojna shumë. Bojani follow në Instagram, Gafur Cukici, qëtu poshtë e keni. Bojani Jusufit një follow në Instagram, Jusuf Cukici një. Qëtu është? Që se dojni me blet duksat Gafit, me logën e Gafit, Gafi Shop
ZeroKotter në Instagram, edhe ato ju qëtë shtu posht. Mësar me për, me po follow Gafi Underline Gaming. Shihemi në video në rodo, si dojna shumë, këtë video boni 3000 like-a. 3000 like-a. 3000 like-a. 3000 like-a. 3000. Qose e keni po deri në fund këtë video, hashtag deri në fund, kjo shoh komentit sa vetë keni po deri në fund. Të qëtu e keni hashtag deri në fund. Kaloni mirë, ju dojna shumë.